Është real, jo vetëm për Durrësin. Edhe pse e ka cilësuar kryeministri Rama si armik të tij, kryetari i Partisë Demokratike Berisha ka theksuar se do ta pranonte ftesën e munguar për të shkuar në Bruksel, por me kushtin se kurrë nuk do të kishte shtrëngim duarsh mes tyre. Natyrisht po të ftonte, do shkoja, po ta harroj se do kishte shtrëngim duarsh me mua, pa lema qepalla. Nuk ndodh. Pas ngritjes së flamurit të BE-s para kryeministrisë, Berisha ironizoi se negociatat e hapura me Shqipërinë mbartin klauzul për jashtimi, për shkak të kriminalitetit të lartë në vend. Është fut klauzola që përjashtohesh nga negociatat. Është aksionere Shqipëria në këtë klauzol. Për shkak të kriminalitetit shqiptar. Ju e keni dëgjuar këtë. Kriminalitet ka dhe Holanda, kriminalitet ka dhe Franca, po këtu ne nuk kemi kriminalitet holandez, kurse atje janë bandat shqiptare. Nga Durrësi, pas takimeve që ka nisur në të gjithë Shqipërinë me demokratët, Berisha thekson se çështja e portit sjell përfitime vetëm për Ramën, i cili sipas tij po kërkon të implikoj edhe NATO-n. Është i pangopur, don të implikoj NATO-n. NATO thot, kam bargati një, do marrë pjesë të një port të mahnitshëm në Porto Romano. Po se ku kanë qenë portet e mahnitshme dhe ku janë, i dinë mirë shqiptarë. Pas protestës së 7 korrikut, ashtu si që dhe ka deklaruar, Berisha ka nisur takimet me të rinjtë në të gjithë Shqipërinë, në logon e sill nga protesta në mbrojtje të vendit.